A lejohet përdorimi i tabletave për parandalimin e menstruacioneve me qëllim të agjerimit. Nëse mjekët thonë se një gjë e tillë nuk e dëmton shëndetin e gruas dhe nuk kanë pra këto tableta, përdorimi i tyre nuk shkaktojnë dëme anësore, efekte anësore të gruaja, atëherë një gjë e tillë i lejohet pra femrës muslimane ti përdor këto gjatë muajit të Ramazanit me qëllim që të agjëroj Ramazanin e plot.